Ne këtë javë do fillojnë protestat, ose më saktë një grevë një orëshe, po e deklaroj këtu në emisionin tuaj, e kam deklaruar edhe diku tjetër, por këtë javë do të mbyllim subjektet, nuk e di, po diskutohet në Tiranë, në Bashkinë e Tiranës apo në gjithë Shqipërinë. Cilat subjekte deklaroni se do të futen në grevë? Grevë do futen gjithë bizneset që bëjnë jo më shumë se 140 milion lekë të vjetra. Për ta thënë pak më qartë për qytetarët? Ja, në mbi 90% e biznesit që do protestoj, do mbyll subjektet që ne do të atresim, do të aftojmë, por të doftojmë dhe qytetarët që ta përkrajnë të nismë, por si do modë biznesin dhe administratorët e të biznesit, pronarë do më të bizneseve, sepse flitet për jetë avdekje, flitet për mbijetesën e biznesit vogël. Kjo gjendje është e papranueshme për ne, sidomos rritjen e energjisë, rritjen e karburantit dhe shumë çmimeve tjera, të cilat fletoret tona të borxheve ndaj qytetarëve nuk mund t'i mbushim me, i kemi mbushur plot fletoret tona me borxhe që kanë marrë qytetarët, nuk shkon me kjo situatë. Që këtë javë do të jetë greva? Keni një ditë të përcaktuar, një orë të përcaktuar? Ajo mbetet një metoda jonë, por ne këtë javë kemi grevën një orëshe, mund të kemi vetëm një dalim do ketë, ose në Bashkinë e Tiranës, vetëm, ose pastaj do jetë ndryshe, do jetë në gjithë Shqipërinë. E kuptoj, dhe më pasët përshkallëzohet nëse nuk merë një përgjigje. Po, është mëse qartë. Qeveria shqiptare nuk dëgjon, nuk shikon, nuk dëgjon grupet e interesit, biznesin, qytetarët, sindikata, qarjanë, prandaj duhet shkundur kjo qeveri, ne kërkojmë të drejtat tona.